Lezër më për ndëruara që se ka një edhe po jemi live pasit. Ne sot kemi arme e taku, pasi është borë operacioni i Briani, që gjë ka dalë me sukses, kuptohet. Operacioni ka qenë vështirë, si të ka pas të bëj me njërin sy i cili... Olo, bajnë be njërzit sy dhe balit, është shpreje. E shqiptarve dhe bajnë be sy dhe balit. A është të rejnda janë, kuptohet. Si është e shpreje? Që thëtë dhe kujtja ka mungu dashurit e ti. Pa i dhuroj parajs. Logarit sa, sa pesh ka në organet syrit, man. Ta botën, shëf nanën, shëf babën, shëf. Shëta që kuptush me sa, për mos me i pas syt, po me i mbyll syt për i minut. Po mirë, dhe akord kjo pjesa, ishte pjesa me për aprin rëzivu, se mirë i ku njëri sy. Se të dy mjekët që thanë, thanë, a i sy nuk ka shpëtim. Problemi ishte maskalotet të tumorës ishte agresiv, maskalotet e syri tjetër, që konstatoshin që e ka të pasur për moment dhe maskalotet në trunë. Kjo ishte ma jeta. Ishte dhe jeta gjithë. Pa. Por, të them pak optimizmi në, si se kjo ishte një sila i rezimeje. Të një të pak të në ka kalu reziku kërësor, kuptohet syri Brianit njëri nuk mundet do të jetu rehabilitonte apo të shëronte, por të pak të në operacioni ka dalë me sukses. Nuk janë fjallët tona, ne tani kemi ardhë, trokasim, edhe të atakojmë babin, mamin, edhe Brianin vetë, si do ti e morë më shumë me rasin, të lutem. Hajde më burë. Të lutem më. Misa erdhët. Si e? Aqë si jeni. Aqë si e bletë. Bledi. Bledi. Si jeni, mirë. Urdhoni. Kemi arë kështu si papritmës, po. Po. Ju, shumë faleminderit. Para një është vogla, hajde. Hajde, hajde. Urdhë, urdhë, futu bre. Na, si je? Si. Si kishim. Se po. O vist ti kishim ekma me smat. Po çat te. Hajde. Mos si ikmë burrë, mos si. Na, na, si je? Mira. Mirë, si keni kanë? Mira. Mashallah, mashallah, mashallah. Si jemi? Mirë. Ale mos u. Mirë si u gjetëm. Mirë se ngjarë. Mirë si u gjetëm. Erë tjetër inshallah shihemi për mirë. Inshallah, inshallah. Gjërat vështira e gjëra si kjo që na ndodhi. Inshallah shumë. Zoti na ka dhënë me fëmijët inshallah. Po bukurosh. Bukurosh. Mesam. Inshallah sa i mirë. E ja. Sprova. Çfarë bësh? Sprova, ja, sprova, po sprova shumë ndoja, janë po digjë, sa kuptoj farë, janë ca gjona që... Duken si gjona të vogla, po... Jo, jo momenti ku kena shku, i gjona shumë e vogl. I herë në fillim... Ajtë pishe 5 mujshet qumë, ame se ka glebe, s'ka problem hiqë. A, okej. Okay. Qëja 8 mujsh, po të njëtën më abet në spital, sa ku qëkoj një vjeqe gjusë, se i ikte syrë. Se kapë dhe ato, nuk ja, e kuptu, ne? Ja, ku shkoj vjetë që gjysë, të ta bëjmë shu. O, mirë. Falë të zotit erdhë, kushërina ime, e pa në këshu, edhe një dhonë një këshu, mi klinikë atje, dhe lanë takim. E, mirë, vëtëm thjesh për syrën, se ikën, si që dhe, e. Pa shkun me në fare, se që bërë. Shka, tja, që ku më tha. E, shu, të prit të qeshë, të ke pra sysh, anë se syu, dhe syuze nuk ka probleme, nuk ka një gjë e modhe. Fix. Kur, aj, farpashe, unë ngilin kësho. Ngilin si tabit, qashu, me. Kur, tha, nuk shef. Që të thonë, me? Nuk shu, që po thu, thash, po burë. Nuk shef, thamë, nuk shef. Jo, si u majtë, kishte, nuk shef. Orë, thash, e jem vete, thash, ti. Shëzema, babit. Edhe, po, dhe, dhe, kune, orë, dhe, ke ka, të marë, që të marë, dhe, shtutim, burë, dhe, shëtë përna i qmenit. Kure, tha, u fika, ku ti thonë u fika, fare. Orë, dhe, ti tha, urgjentisht, tha, dhe, të me qu, për Turqi, tha, se këtu zbohet, tha, kylloja për ime, tha, nuk bohet, tu, që tu thonë. Po, edhe tha në Turqi, tha, tre veta, tha, janë me këtë loj që futen. E gupta, të morë këtë, shasi, pësha dumë, vare, normalisht. Një shoku, fare, vërë. Ta pashaporta s'kishin, një t'i bo pashaport për ditë, unisa unë, këshu. Bile unisa me makinë, se asë që unë nuk e shifë shatë dada, vërë.
Shumë atje pastaj. Fali është i erë për zonë, se unë kam shku kësho, e këpta, jam mërë ne i gjobë, shqyqyrë, edhe ishte dhe shpet, që... Urgjente. Ishte urgjente, që jo me mi bo para kohë e gjonat, e unë... Edhe neve ma im në zesi kredi nga jirë, ju e patë, kur nuk futë dhe Briani, sa raset tjera, ishte po. Dhe të rumë, bëjmë kader për jirë, se... Si që ishte ras ju, jo është rasi tjetërit i tjetërit dhe neve, Shqyqyrë Zodit nuk na keq kuptojnë se thot tjetri po mirë, po më thon para pse s'm shef mua, edhe gjithë secili po llogaritet vetit, e kupton? Edhe ne vemi nga një vështirësi, ç'a të bëjmë, si t'ia bëjmë, i udhim të katër. E kupton? Ne inshallah Zoti para, si më thon, ne mrapa që punojmë të bëjmë sa më shumë se dihet Shqipëri, jo vetëm ju, po 90% e njerëzve me i zonë një halit tim, ç'a të bëjmë? Valla, shto, shto, Shëti, përgjësi, e, jo, e... Bjene i mjeku mirë atjetë bjene, jo, edhe i kanë dhe kushe dhe parashurë. Kanë qenë atë rolë ata që mund të boshin këtë nërhymje. Hajde, e bje qikë... Dhe të hutoj me një gjone, e, a, jako e kam, ja. E sharën. Da. Ha, ma. Brjane. Të vishë qikë. E, daje, daje. F muaj, nuk ka. Hajde, daje, këtu, se daje. Hajde. Mashallah, mashallah, mashallah. I ka bukë Da, te morit, he? Mund të edhe të dëmtoj syri? O bërtash, o bërtash. Jo, nuk e... Po normal se me e prek në fazë botë fjallë që... Me e prek në ti, dhe. Edhe kjo doga pa kujtesën? O shumë, më kam gjithë ditën. Dhe dërish më kam gjithë ditën. Acarohet, do të heke, më shumë të coptu. Forca, mami, ka zoni s'prove mo dhe zoti, dhomë durim. Ai ja sta më majtë fashë, po kuaj mana i pa fashë. Jo, më s'është edhe ne vetëm e shohim dot. S'është në shok. Ai më kanunzi vetë se unë nuk e maj dot, se për ballë. Po, është një mdubë gjithë stafin me gjithë. Janë sa zoti. Çi quhet çasi do kurve bëshim bisedë janë sy kështu. Po, është syri biologjik. Por problemi është që pse edhe dikush tjetër që unë e njoh ka pas një sprov tillë. Edhe ato mandej ndryshohen me kalimin e kohës sepse duke u rrit fëmia edhe zmallohet edhe syni deri një moment që vendoset një dhe ai ka aftësinë me syr biologjik do thotë që një kësyrin tjetër po është komplet i syni real një kësyrin tjetër don vizi mas e kupton dhe çdo kush nuk e ka iden çka kanë os aktualisht shpirti i vogël ti mashallah aktualisht është arrit deri këtu nga shkenca që ngjas i syri jo Edhe nuk e kupton njeriu, por nuk është se shef. Ashtu ta bëjmë pra s'është ta. Dashin vizshëm, është lvizshëm. Kur të rritet kë, kush e di ç'a ç'a shpik deri atëherë. Po inshallah është jetë gjatë. Se me jetën s'ka si gjë. Se mos më hym punë. Me jetën ja nuk ka arrit vllaskën shkenca deri aty të paktën me ç'a thon mjek. Unë shtimin dhe ja, pse normal si çdo prim. Si çdo prim. Ne nuk kam për Ai ti nuk ka rrit thon shkenca akoma. Që mos ton gjaj pamja ta mos. Po mirë, nëse do bëhet ajo. Që ka shumë i bukur. Mashallah, sa më. Atë aspekt. O bëja në rregull. Pastaj do ecën shkenca noshta dhe mund edhe të bëhet në Ilirë aty edhe Robi. Inshallah. Po me kalimin e kohës siç po ecën një herë po bëhen gjithë gjëra. Inshallah, ndaj Zoti nuk humbe shpresën asnjë. Gjithë problemi ishte që mu heq dhe mund të hiqet problemi është me specialisti. Dhe mu më tha vetëm dy janë në Turqi, cilët merren me diçka ty. Po më dërgoj mua adresën e Instagramit, atë që të ka dërguar edhe ty. Po jo, më bëni vështirë ty Zoti. Si më thon, po smar. E po pse vetëm xhaxhi visit mu? Po xhaxhi sidi. Me për dhe mundaj pistoleta në gjani. Ja, për du t'ja gjeshe ti. U zemë, bukë. Mashallah, mashallah, mashallah. O brejnë. Mashallah, mashallah. Inshallah, ko jetën.
Mora vesh që pas edhe fatkeqësi përpara. Un fatkeqësi ai shumë, po ke boi vepër të mëdha, më thanë se ai shumë sa do të ketë Zotin pekator. Para 2 vjeç, i ka dhe i vlla 43 vjeç. Shoj xhenetit. Kalon 3 fëmijë. Po pra una edhe mundohem për të shkoj edhe në punë mbas dite. Po pra mora vetë ishte gjë e mëdha që bëjsh aty Zoti. Edhe ajo është mos e harroft kurrë. Mundohem për së dashij vlla, nuk i thon zbot gjoguj. Është gjë e mëdha po. Një gjë po ta them që nuk e kam ditë. Neve po pas më shih më aq bukur mashallah si trit. Neve u lidhëm për Brian. Po neve kemi me vrat punën e tij. Kështu që edhe ne do shohim si më thon kontributin ton për ritimin. Me ty e kam mor xhaxhivis, me ty e ko. Bukur. Po. Se xhaxhi siti nuk di më përshtat me fëmijët. Unë zdi. Fëmijët është xhaxhivis. Xhaxhi siti ka rrit më tepër se xhaxhivis në fakt po. Edhe ty halal ta bof Zotit që kujdesesh, do thushti është obligim, po mirë, por jo të gjithë e bëjnë. E di, kupton, e di. Ke sakrifiku edhe nuk ke rrit. Amin. Nuk ke rrit vetëm tu e dhe i fjallë, po rrit edhe fëmijët e vllajt. Kjo është gjë e mohë shumë. Kjo është gjë e jashtë dhe konshë nga. Ti kupton se të kara barra që robin e pas mundësi do një mojë gjithë këndë, po jetë imët ka një status më të veçanë për shkak se ai që mund të punojë më shumë ka ndryer jetë. E kupton? Ti po e sheh vetë, po edhe ne e kuptojmë, edhe e kemi pa, ke familjet që kanë jetim, ne i kemi dhënë përparësi mbi familjet e tjera, për shkak se mungon burri, edhe nënës i bjen barra, në u bo edhe babë edhe nënë. Jo, shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Përveç asaj që i mungon fëmijës me thonë njerë, se fëmija ka në shpirt me thonë dhe babë dhe nënë. Po, ashtu është. Fëmijës si ikën nga fjallori me thonë babë. Që këtu është i sprove më dhe në të familje. Me gjenu përthej sprove ekonomike, sprove të ndryshme që janë. Dhe tani ne si shoqëri, po su solidarizum, ne për këtë gjo, ne kemi marë fund për taj. Po pa gjithë se cili, mu s'm ka vdek baba, s'm ka vdek i robë, dhe jam regull, ne kemi marë fund, jemi bosi kafshët pësaj. Ne e se unë jam i sigurët, do zodi rritet i qikë ekonomia ju, ju do jip një gjotë vogël, pa? A zbohet fjallë. Kjo është bashkim, se rubi e një vetë për krajen, ne do për krajen një tjetër. A është e shpreha. Një vetë për rritën do për krajen. Ti e ke numër në sidit, për punë në fëmijëve të vajtë, do t'ja qërë sa dhëna do të lidhësh, edhe do të përkrajmë dhe ne sa mundim. Falinderit shumë. Mirë, karata një barra Brianit, po imagino edhe barra që kje për ato. Sa të kjevi mundësi, do të gjendim edhe për qërshin e fëmive që ka i shala shpirtin një ndryqovë zërë. Sa të jemi gjallë, do të jemi afer një tjallë. E një kur nodhi sprovë, gjithë mërzitemi, por mundet dhe nga jo njarë që nëtë morim bekimin. Tani unë kur të them për fëmijët e vllajt, ti do thosh unë si vllaj kom obligim, po ti çdo. Unë du bekimin e jetë. Gjora që thuj. Morë dhe ne që ishë problem për... Falinerit, unë... Ore, dhe që është... Me përkraj jetim, nuk e din, a kam këtë botë, o vllajim. Si di e din, nuk e din, këtë botë që jetojnë. Kuptohet mas respektit nonës, e të babës, e të afërmëve, se këto. Këto nuk e zemën sa kush. Por nuk din këtë botë, të ketë gjo më të bekume. Dhe më të nderume se sa të përkrash jetim. Kështu që ne e shohim si gjë shumë të mirë, edhe jemi, ne kur na vinë rastin e jetim, ne i vëmë direkt dhe mrjesht parë. Sepse, pasaj kur osë mundje, s'ka lidhe më me jetimin, s'munja të merë, nuk ka më je jetim si jetim. S'munja është e barabartë për gjithë, por kur vje puna për shtëpia, për pensione, për gjona, jetimi ka vendin e parë. E ka prioritetin. Dhe shqyqyrë Zotit bashkë me ato që jemi bashku për këtë mirë dhe ato e kuptojmë blerën e kësaj punë. Jo, bravo. Shqyqyrë që mos ngurov la, nuk do të amyllim ke Briani këtë punë si që kemi njësë, po të shofim si të isha dhe të ishka përkrahim. Gjitha jemi vlezër, jemi shqiptarë, jemi këtu për të mirë. Zotit aprovë të marë jërë. Zotit dherë tjeder, një shalë nga bashko për të mirë. Ashtë të qoftë. Keni sprovë të modë dhe Zotit ju dhe ndurim.
Papi do na japësh leje. Ju faleminderit që ju jeni. Po ikim, po ikim se kena pun tjera. Herë tjetër do vim ne me durës plot. Sa dhe ne erdhëm me kshu. A ikim sot, a ikim e kishim i kren marrë dje, erdhëm sot, mas del nani. A inshallah i gjenetit, inshallah kjo e jetë gjatë, kjarë në cishë. Nuk goja, a iku mua për faktë në krysh. Pun dhe zotit. Mirë pafshim. Shnet. Mos pafshi keq mua inshallah. Zoti inshallah i rujt në juve. Natën e mirë, mirë pafshim. Brian, paqim gjemull. Paqim. Paqim nata, po një me dojnë gjatë. Paqim. Hamash. Shum faleminderit. Sharaf, shum faleminderit. Shejsha, faleminderit. Ledrit, shum faleminderit. Zoti ju urojë, edhe ju na të mirat. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Shum faleminderit. Numrin e kam. Po. Po. Më shkruan. Po. Po, po. Mirupafshim. Shum faleminderit. Shum faleminderit. Mirupafshim. Gjemër. Mirë pashim, tona të mirat, edhe ju, edhe ju, edhe ju, zotë ju rritë. Mirë pashim, shnet, shnet, asë i gjamur burqa thua.